Number 38. Λίγοι πρωτερήρ. Πασάρι ζώτη θα μοησίου, πρα όσον καλήγοι πρωτερήρ, τρίτε νέα κατρεμοδιέτ. Η αντίτα ευδέκειες σάτε που αφρόετ, θύριος ζέων δε παρακήτουν τσάντρεν εμπλέδιες με κυλίμ και δμούν το τυλιά που γόρδατε μία. Μοησίου δε ιωζέου σκούαν πρα δε παρακήτε νε τσάντρεν εμπλέδιες. Δε ζώτη ου παρακήτ νε τσάντρεν νε νιστήλ ρέγε, δε στήλα αρές ουντάλ νε χείρι νε τσάντρας. Δε ζώτη θα μοησίουτ, γεια, τί δε το σκός το φλές μπάς μέτρητε του, δε κει πόπουλο δε τσόετ δε το κουρβρόετ δούκε σκούαρ πας περντίβε το χούαια, το βέντιτ νε μέσα δε τύλιτ, πως σκόν. Δε το με μπρακτής μούα, δε το σκέλ μπεστήλιν και καμ λίδουρ με τε. Δε ατεντίτ ζεμερίμι ήμ τεντίζετ κούντορ τύρε, ούν το τη πρακτής, δε το τη φσέ φυτήρουν τίμε, δε το το περπίχεν, σούμ το κεκία δε φατρισί, το τη πίεν περσίπερ, δε ατδίτ ατά το τεθόν, και το το κεκία να εκαδέν ντόφστα σε ψεπεραντία ειν νούκες νε μεθνές. Ατδίτ ούν το φσέχ με σιγουρή φυτήρουν τίμε, περσκάκτε τέρ το κεκίαβε, και καν μπερ, δούκε ουδοητούαρ περεντίβε τα τιέρα. Τανί σκρούα είναι αιού και τε καντήκ δε μασόιαν εμπίβε τα Ισραήλιτ. Βρένι νεγόι είναι τύρε με κυλίμ, βρένι νεγόι είναι τύρε με κυλίμ και εκεί καντήκ τε μασορμπέι ψιδεσμί κούντερ μπίβε τα Ισραήλιτ. Κουρτιθέ, το κουρτικέ μφούτουρ νεβέντιν και ουπραμτό βαέτρευε με μπετήμ, ατί κουρίε κιούμε μη άλτ, δε τα το κεν γκρεν το τιέν τον κόπουρ, δε το κεν βεν διάμ, ατέρε δε το δρεϊτόετ, περεντίβε τα τιέρα, περ τη σερμπίερ, δε το τη προσμόιν, δε το σκέλιν μπεθλίδιν ετήρε. Ατέρε δε τον δόδ και κουρτεβίε, τε κεκίατ, δε φαρκεσίτ, δε το κεν ζεν, κι ετήμ φετάρ, δε το δεσμόι κοντερτήρε, σεψε αι νουκ δε το χαρόε, δε νουκ δε τον πέτετ, μπι μπούζετε πασάζ βε το τήρε, ουνιό νε φακτ και λίμιτε τύρε δε παρατήρε και φούτουρ νε βέντιν νε βέντιν και ο καμπρεμτούαρ με μπετήμ. Κεστού μοσίου σκρόιτι αδεντίτ νε καντήκ δε ου αμασό μπίβετε Ισραήλιτ. Πασά ειδά ούρδρα δε τί ιος ζεότ μπίριτε νόνιτ δε ηθά. Τι ιέσι φόρτ δε τρίμ σε ψε τί δε το φούτες μπίτε Ισραήλιτ νε βέντιν και ο καμπρεμτούαρ με μπετήμ δε ουν δε το γέμ με τύ. Κουρ Μωυσίου μπαρόι σε σκρούαρε και τε λίμπερ, τερ φιάλτε κτι λίγη, ουδά κατε ούρδε λεβίτβε δε εμπάνιν άρκεν εμπεσλίδες τε ζώτη του κεθέν. Μένει κτε λίμπερ τε λίγε δε βεντώσιν άρκεν εμπεσλίδες τε ζώτη. Περντής του αι με κυλίμ και τε μπέτετ συνή δε σμί κουντορ τέιε. Σε ψεούν ενιόχ φυτήρεν τεν δε ρεμπέλε δε φορτωσίνε κι αφεσάτε. Για σώτ, κουρ ακόμα για μιγιάλ μη δυσιούς, Ιού δω τε ουμπότ ρεμπέλ κούντρ ζώτητ, άκη με τέμπορ, δω τε μπένι μπάς βδέκες είμαι. Μπλίνι πραν μέιε τε γίθ, πλέι τε φύσευε τούαια, δε ζυρτάρα τούαια με κυλίμ και τε δε γιόιν τε γίθ και τε φιάλ, δε ούν τε θαράς τε δεσμέ κούντρ τύρε κύλιν δε τόκεν. Σε ψε ούν εντί και μπάς βδέκες είμαι, δω τε κουρουπτόενι πλωτσίς, δε δω τε λαργόενι γαρούγα, και ο Ιουκάμ ουρδρούαρ. Δε δίτε εφούντιτ, δότε γοντίτεν γκα φατκεσίτ, σε ψε κένι περτμπερ, άτε και ώστε κέγε νοσίτε εζότιτ. Δούκε προβακούαρ, ενδυνιάτεν ετή, δε βέπρεν εντούαρ βετούαια. Κεστού, Μωυσίου. Άμι. Μπαρούαν δίζετ βιέτετ ε βεστισίβενε σκρετετήρ, και περαντία ε βονόι ήρινε πόπολι της Ζαήλιτ νε τόκανε πρεμτήμιτ περσκάκ τε παμπεσίμιτ τε ατί μπρέζι δε αρίτεν νε προφουντήμ με κυλίμ και κι μπρέζι πάρπρα
La kockat e tij, ashtu si tha Zoti në shkretë të tij. Dhe ju afruan tani më. U afrua pra brezi i ri i ardhshëm. Ju afrua që të hi në tokën të cilën e premtoi Perëndia. Kjo nuk është një tokë thjesht, por është një tokë që rrjedh qumësh dhe mjalt, një vend bekimi të cilën Perëndia e ka premtuar nga fillimi tek Abrami, Isaku dhe Jakovi. Një tokë të nuk e kanë ecur dhe nuk e kanë njohur ata që hinë në të, por kanë dëgjuar për të. Dhe nga fjala profetike, por edhe nga fjalët e Abrahamit, Isakut dhe të Jakovit, që me të vërtet është një tokë e veçantë, që nuk e vadisin njerëzit, por vaditet nga qielli me shiun që Perëndia po jep. Por ka lajme të këqija Mojsiu për këtë brez dhe për vazhdim. Për në 20 vjetët bëri shumë populli Izraelit. U largua dhe ngacmoi Zotin dhe bëri shumë gjëra të tjera. Por Perëndia veproi dhe ajo që kanë nevojë dhe rëndësi për Perëndinë është që të plotësohet planit i, dhe duhej pa tjetër populli Izraelit të jenë në tokën e premtimit. Pa tjetër. Pse? Sepse ka premtuar Perëndia. Pse? Sepse është plani Perëndis. Pse? Sepse duhet populli Izraelit të hinë në mbretërin e Kijeve. Kjo është pra toka e premtimit. Duhet. Dhe ndërkohë që duhet, Perëndia ta bëj. Me vështirësira. Por do ta bëj Perëndia. Dhe fatkeqësisht e pabesueshme është kjo. Mojsiu nuk do të hinte. Nuk është e tmerrshme që Mojsiu, i njëjti, i veçanti, shërbëtori Perëndis, që ishte i mirë në të gjitha, me të gjithë njerëzit, që zbatonte në çdo gjë fjalën e Perëndis, por që bashkëveproi me të Perëndia dhe me shenja të mëdha dhe me shenja të mëdha, me madhështira, por dhe 20 vjetët, nuk e respektoi Zotin. Një gabim serios bëri, kur kishte etje populli në fund të 20 vjeçarit dhe unë dze kundër Mojsiut, ndoshta që Mojsiu kishte faj për këtë gjë, dhe i tha, thuaj gurit që të nxjerri ujë, thuaj fjalë pra. Por Mojsiu nga eksperienca, e tij, dhe herën e parë kishte ndodhur një gjë. Në vend të thotë fjalë e godisi me shkop, nuk doli ujë dhe goditi përsëri dhe doli ujë. Dhe kjo u duk shumë serioze tek Perëndia, që nuk e mëshiroi Mojsiun dhe gjithë të tjerët. Bëri një gabim. Një gabim. Dhe kjo, vëllezër dashur, krijon brenda meje një frikë, por falënderojm Perëndin, sepse tek ne nuk ekziston kjo, sepse ekziston Krishti, ekziston gjaku i Krishtit, dhe të gjithë gabimet i ndrejt Perëndia, mjafton që ne të pendohemi. Sa të mërshme është këtë jetoj njeriu pa e përdorur gjakun e Krishtit, pa e shfrizuar gjakun e Krishtit, me kuptimin e mirë të fjales, se fjale Perëndis ka kaq forcë që ndryshon mëkatin në shenjtërim, mallkimin në bekim. Do të thoshja që nuk do të desha asnjë moment të isha në vendin e Mojsiut, që i tha që ti nuk do ish. Në gjithë jetën e ti, gjenë 120 vjeçarin e ti të viteve të jetës e ti, este në dëshirën e Perëndis. Dhe dha edhe veten e ti, komplet, tek Zoti,
ndërkohë që vëllezër të dashur e mohoi momentin kryesor që të quhet bir i vajzës të faraonit. Pra më tepër dëshiroi që më tepër dëshiroi që të jetë ishte më mirë të bëhet i keq me të bëhet shërbëtori i egjiptianëve se sa të ketë shijimin e mëkatit si bir i vajzës të faraonit. Sepse dalloi, gjykoi domethënë, që zgjedhja e tij, Krishti pra, është pasuria më e madhe nga të gjitha thesaret e Egjiptit. Një mendim shumë i fuqishëm dhe një vendim vdekjeje quhet kjo. Vetëm Jezu Krishti më kujton një vendim të tillë, ndërkohë që mor kishte formën e Perëndis, por nuk e vendosi veten të njëjtë me Perëndin, por boshatisi veten e tij si Mojsiu dhe mohoi e boshatisi veten e tij nga lavdia, që të quhet bir i vajzës së faraonit dhe mori një formë shërbëtori bashkë me shërbëtorët dhe Mojsiu dhe përuli veten e tij për popullin e tij. Dhe për këtë Mojsiu është një personalitet i veçant në popullin Izraelit. I veçant. Dhe ki personalitet i veçant nuk u fut në tokën e premtimit. Nuk është të mërshme, vëllezër të dashur. Nuk është të mërshme. Që të ketë firmën e Krishtit pa ardhur Krishti akoma. Veprën e ti ta pëlqej Perëndia. Dhe një shkelje, një mosbindje, një shkelje, pra, i kushtoj bekimin dhe të njëtën që i lejoj Perëndia të angjisi në malë dhe të shkoj vëndin e premtimit. Sa të lumtur jemi në kemi në Krisht, sa i vështirë është jeta njëzve jashtë Krishtit. Falenderojmë Zotin, vëllezër të dashur, falenderojmë Perëndin. Sepse të gjitha këto që lexojmë janë shkruar për ne, për ty dhe për mua, për mësimin ton, që të kemi shpresën ton te Krishti. Dhe vetëm ai që shpreson te Krishti dhe vetëm te Krishti do bekohet nga Perëndia nëpërmjet hirit. Do ta mëshiroj Perëndia nëpërmjet hirit vetëm dhe vetëm sepse shpreson te Krishti. Çfarë shpreson te Krishti? Çfarë shpresojmë te Krishti? Të gjitha, vëllezër të dashur. Të gjitha sa të jetojmë, shpresojmë që Krishti do t'i bekoj. Do t'i marrim mbi vete Krishti. Shpresoj te Krishti për mua, për pleqerin time, për gruan time, për fëmijët e mi, për veprën e Perëndis, për kishën, për punën tënde. Për të gjitha shpresojmë te Krishti. Kur ikën kjo madhështi, kjo është shpresa te Krishti, atëre zvogëlohet gjersa të zhduket bekimi i Perëndis. Një është misteri e fsheta, kjo të shpresojmë te Krishti. Dhe kështu ndryshojmë në një popull tjetër. Kemi mundësi të tjera, kemi jetë tjetër, ecje tjetër, brenda në prezencën e Perëndis, brenda në bekimin e Perëndis. Do kemi frit shumë dhe friti do të qëndroj. Dhe çfarëdo që do zbatojmë, do ta bekoj Zoti, çfarëdo që të bëjmë, vetëm se shpresojmë tek Krishti. Sa të mërshme është për Mojsiun që nuk hiri, dhe sa më të mërshme është komplet betimi, bekimi që na dhuron Perëndia vetëm dhe vetëm se shpresojmë të Krishti. Prandaj, vëllezër të dashur, të ruajmë zemrat tona. Mos ta çojmë lart zemrën tonë. Unë e kam pësuar, do pësoni dhe juve. Mos e çoni lart zemrën tuaj, mos e shtoni në asnjë personalitet, në asnjë njeri. Asnjë njeri na siguron fjalë Perëndis, nuk është i vlefshëm
παρασγεία. Ας είναι ιερή. Σου έθω την Μπίμπλα. Ας είναι νουκ στις... Νουκ... Η αυτή παρασγεία. Η βλέρα παρασγεία. Βέτε μία. Κρίστη Ιεζούς. Και στη βέτε μη δερμιέτας με τις πέντες δενιερίου. Να προσπιέτε τσίλιτ. Δουέτ. Ιω μούντε μη. Δουέτ. Τε σπετόιμ. Νουκ κάνει ιερή με το τσίλι ναι μου το σποτώ εμεί. Δε κουρθώ ντουετ, φιάλε περνδίς, σε ζετμέρεις με. Σε ψε φιάλε περνδίς, ντο και ναι το σποτώ εμεί. Ντο μεθέν, νεκιώστε διτσικά ντο περνδία, ως προσπατήμιν τον. Νεκιώστε ντο περνδία, ως προμπεκήμιν τον. Ψε, σε ψε εστ άτι ιόν δεν αντασουρών, περ τί προφωμήν τεν, νουκ ντο κομπλέτ μπεκήμιν. Ναι και εμεί έτερ, Δούμε και φωμή ήταν τεκέν κομπλέτ μπετήμιν, μπεκήμιν. Με ντόνι βλέζερ ντάσουρ τα ντόι και τε ατιόν και ελόρ. Δε τενά η δουρόι, δε τε θέμ δεν τις κατήτε, δε τενά δε τυρόι και τα μάριμ. Ιό να η δουρόν βέτεμ, που να δε τυρόν και τα μάριμ, να κιόφθε ντό τι έσαι η μπεκούαρ, ντούετ. Τε σπεσόστ να έμρι να κρίστητ. Ουν ντούατ το μπεκούσατ περνδία. Ντούατ το δουρόι, με τα μοίρα δε με τα βασδούσμετ. Πορ και τα μούντα τη δουρόι ντούχετ και τα σπρασός τε κρίστη. Βέτε μη φιάλ, τα σπρασός τε κρίστη. Δε σδόθω τα σπρασόι τε κρίστη. Σφαρντό και μπέιμ, σφαρντό και μεντόιμ, να έμερ τα Ιεζου Κρίστη ντούε τα μπέιμ, δε να Ιεζου Κρίστη ντούε τα μεντόιμ, δε να έμερ τα Ιεζου Κρίστη τε λούτεμι. Μη έμερ, δε τε γίθα ιάν τε προσώσουρα. Βέτε μη έμερ. Ιν έμρι μη λάρτ. Πάρα σε τσίλι τότε γιονιζό τις δω γιου το ξόρε και ελόρε δε ουιόρε δε τις δω γιου το τερφέα τε δε βιέν περνδία τανί νε τε να λούτι. Να λούτ περνδία δε θα το σπρεσόνιτε εκεί. Σπρεσόνιτε εκεί έμερ. Μος σύλνει με μάντια του αγέρα τα τιέρα, μος μεντώνει γέρα τα τιέρα, μος κερκώνει με δείχνει αντικούς τιέτερ, μος σπρεσώνει τα αντικούς τιέτερ, δος γνιένει. Δε ώστε ευέτοιμια και το τα σύλνει με γέτα των μαλκίμιν. Μουντίμετ. Εν βέτοιμια γέρα και σύλνει μπεκίμινε προσώσου δωρός σπρεσάνε τα κρίστη, δε ευέτοιμια και τα χριστιανοί δε και ο ντουετ να προμήτει έμρι δε τι το σπετόεμι και το σιέλι μουντίμετ δε φατκεισίτ μαλκίμιν και μος το σπρεσόιμ τα Κρίστη. Να διάτενε βιέτερ ως παρούλια δε τα γνέες παρούλια πορτεκούς σπρεσόιμ δε ξτούπρα βιέν περαντία τανί δούκε μπαρού αρτογίθκε το βέπερ πακ όρ πάρα σε το Μάρι Μωυσίουν δε πάρα σε τη πόπουλ Ισραήλιτ να το έκανε πρεμτήμιτ θότ ο αφρόεν δίτε τε βδέκιαστανδε η αφρόεν πομπαρόν η θότ Μωυσίου πρα πομπαρόν βέπρατανδε γέτατανδε δε τη γίθνιες τε περντή ενιώχιν εντίκουρ μπαρόν γιατε τύρε ή λαϊμερόν περντία τη γίθ δε αποστολή πάλι εντύνται δε Αποστόλη Πιέτερ εντύνεται δε τε γης νιέρζει δε σύν τε περντής εντύνην ουρδο τιμής δε περντία ψε σε περντία ηλαϊμερώνται και τε γεν τε γετ ήρια τύρε αστούς η τσίν με πάσουρ να μπρετερίν εκείβε η αφρόεν δίτε τερδί και σύντε πράιθοτ Μωυσίου τε περντία πορκέ ακόμα νιέ μισιόν δο παρασικός συμβάς δεσίρες τίμε περ βασδίμιν δε παραντάει θύρε Ιωζέχον παρακίνουν και δεν δίτην τέντεν και του Ιάπ ούν σφάρτο το θόνι σφάρτο πρά περενδία βλέζεχ τον Τάσουρ Ιωβέτεμ δειχμόν και τον παρόι νεριού πόρν δειχμόν έρε τε βασδόι βε πραετή πρα βέπρα ντουετ το βαζόι, δεν το βαζόι. Δεν ντουετ δικούς και τα μάρι περσίπερ, τα μάρι. Δε αίκ δικούς
është ai që zgjedh Perëndia. Ai është Jozehu pra. Prandaj sillen në çadrën dhe atje un do t'i jap un pra, do jap urdhërimet e kaj, urdhat e mia pra. Ti sille. Por nuk ju bën përshtypje, nuk pse nuk drejtohet direkt te Jozehu? Di thotë atje këtu? Ai t'u jap un urdhrat. Por e parakalon. Kur vëllezër të dashur, nuk parakalon asnjë njeri. A e të që është pra një perëndie e rregullit. Po dhe kjo është shembulli që na jep neve. Ti je plak në kishë përshëm, unë jam plak. Nuk ti jep kur të drejten që të shkosh të gruaje e një vëllajt e ti thua është çfarë të bëj, sepse koka e saj është buri saj. Nuk e parakalon këtë gjë. Por punon me rregull. Me rregulla. Por dhe te fëmijët, përse prap ndërin marrin pjesë prindërit, sepse ati është koka e gruas, e familjes dhe nëna është shërbëtore. Ruajtja, roja e shtëpisë që ka detyrën që të ruaj, të u kujdeset dhe të udhijet nga buri. Dhe si mundet që një njeri tjetë koka në familje dhe një tjetër që të drejtoj familjen. Por këtë hir e bën vetëm Perëndia. Këto mundësira i jep vetëm Perëndia. Dhuron familje, i jep dhe mundësin që ta qeverisësh mirë, të jep fëmijë dhe të jep dhe mundësin që ti rritësh në rregull fëmijët. Me një kusht, që çfarë do të bësh, ta bësh me shpresën të Krishtit së pari, në emër të Krishtit dhe dita, si mbas dëshirës të Perëndis. Me fjalën e Perëndis pra. Dhe në qëfë se bën gabim, atje ndryshojnë gjërat. Ndryshojnë shumë. Në qëfë se bën gabim dhe nuk pendohesh, atere gjendja vete shumë keq. Në qëfë se bëjmë gabime dhe bëjmë gabime, është e nevojshme që të pendojmi, që të jepi mundësit Perëndis që ti ndreki. Në qëfë se nuk pendohesh, nuk ndreken nga të thamë, ekziston gjako i Krishtit, dhe në qëfë se e thërasim e gjakun e Krishtit, ikin gabimet, mëkatet tonë, pësimet tona, padresit tona ikin. Nuk ekziston. Futet pra Krishti në mes dhe i merr ai përsipër të gjitha këto gjëra. Prandaj çdo të diel, çfarë urdhës kemi? Provoni veten tuaj, kontrolloni veten tuaj dhe pastaj të mini pjesë në shoqërinë e gjakut dhe të trupit të Krishtit, sepse në qofse nuk provon veten tënde, mos merr pjesë në të se do vi gjikim. Do me thënë, na detiron Perëndia që të kontrollojmë dhe të provojmë veten tonë të pakten një herë në javë. Por dhe na lejon që të provojmë veten tonë çdo sekond, çdo moment me shpresën te Krishti. Dhe me gjakun e Krishtit, Perëndia i ndrek të gjitha. Kur nuk i ndrek, kur nuk beson, sepse të gjitha bëhet nëpërmjet besimit. Nuk bëhet kjo, nuk mund të bëhet kjo në momentin që njeriu thotë që nuk mund të bëhet, për momentin që njeriu ka tre raste kur nxehet, kur e vendos me njerëz të tjerë dhe me armiqtë e tij dhe nuk bie në ujdim me ta, ose në moment që e gërsohet dhe në fund në momentin që gjikon umbet mëshirën e Perëndis dhe prezencën e Perëndis, zvogëlohet forca Perëndis që të ndëri për të ndërgjër këtë umbet për. Por ne, njerës të Perëndis, bëjmë shumë gabime, po një gjë në shpëton për ullja, dhe kur për ullemi, qëfar do gabim që të kemi bën, ndërgjët pra, qëfar
καρακτηριστικά προύλια, δουρίμιν, μπελσίν, χιλτερσίν, μερνσίσμια, φρικ περεντίε πρα, με φρικ περεντίε κουρπορούλες, την γύσα ειν δρέκι περεντία, σε ψεύπουν σύν δε τα δρέτεν, του κουριθούα με τέπορ, με περσίπερ πούνουν τίμε, φωμείτε μη, στο πίν τίμε, δε το βή περεντία τα θότ εδε μυστέριν, που γιο περ πεντίμη και ωστ κρύερ, πορ δε μυστέριν εδε πρίμητσε σύντο το δεπρός. Për shembull, kur fëmijët e mi ishin të vështirë, në një moshë të vështirë të them, shkoja tek Zoti dhe thoshja, fëmijët e mi, dhe më thosh Perëndia, sa ti do të kujdesesh për fëmijët e mi, aq më tepër unë do të kujdesem për fëmijët e tu. Po, thoshja unë, kur e dëgjova për të parë këtë, kjo më intereson. Do më thënë, të pushoj të kujdesuri për fëmijët, tek fëmijët e mi, po thot, kujdeset gruaja. Ti kujdesu për fëmijët e mi dhe unë do kujdesem për fëmijët e ti. Shko çfarë rregull të mirë vendos Krishti në familje. Nuk do kujdesem unë për fëmijët, jo, gruaja do kujdeset. Dhe gruaja do kujdeset për fëmijët e tu. Dhe aq më tepër, Ana kujdeset për fëmijët dhe për niprit dhe mbesat. Ne çfarë do të bëjmë? Si burra, si punëtor të Perëndisë, të kujdesim për njëri tjetrin. Ti shërbejmë njëri tjetrit. Njëherë kishin problem me punën. Bo, Zot, tha, çfarë do të bëj? Çfarë do bëj me këtë, çfarë do bëj me tjetrën? Dhe vjen Perëndia dhe më thot, sa ti do të punosh për veprën time, aq unë do të punoj për veprën tënde. Më intereson, thash, o Zot. Më intereson. Dhe atëhere, vëllezër dashur, ndryshova mendimet e mia. Nuk luftoja më për punën, këto janë të vërteta, vëllezër të dashur, që po e them. Nuk kisha më problem për punën time. Pse? Se shpresoja tek Zoti. E thash, ti ma the, unë do bëja të kje do ti, dhe ti do të bësh atë kje dua unë, i thash, Zotit. Dhe na intereson, vëllezër të dashur, na intereson. Dhe çfarë është vepra e Perëndis? Vepra e Perëndis është shumë gjëra, por çdo moment janë të ndryshme. Të flasim për Krishtin, të shërbejmë vëllezërve, të ndihmojmë vëllezërit, të mbështesim vëllezërit, të vizitojmë vëllezërit, të kujdesemi të mos kenë uri vëllezërit tanë, mos të kenë etje vëllezërit tanë, të kujdesemi në qoftë se janë të sëmurë mos të ngelen vetëm, të kujdesemi në qoftë se janë të lidhur, të burgosur nga pësimet, nga mundimet, nuk them për burgun, aq më keq në kish, është më keq, mëkati, është burgu i mëkatit dhe i botës. Ti kujdesemi, e ti ngushëllojmë, dhe jo si që mendojmë ne, si që duam neve, ose që mendojmë neve, sepse, kam parë njerës që unë do të bëjmë apostol. Më përpara një ndodhë të kjo. Unë jam apostoli Shqipristosh dikush. Por nuk dinte ai njeriu. Ishte njeri i mirë, i sinqert, po kështu deshte. Por unë do të duhem profet në Amerikë, thosh. Ka shkollë në Amerikë të bësh profet. Në është e mundur kjo gjë, dhe të dashur. Por kushdo dëshiron që të bësh profet, atë do. Por problemi nuk është çfarë do ti, sepse nuk është si ai që do dhe si ai që vrapon, por është si mbas mëshirës e Perëndis, Perëndia do t'i japi atë që mundes ta çosh, se dhe është pesh vepre Perëndis. Nuk do t'i japi më tepër nga forca tënde. Nuk do t'i japi një 5 gra për shembull, po një grua do m'i japi. Shmendoni si muslimanë që marrin nga 5 gra për shembull. Mendoni çfarë mund të shqosh, atë të japi Perëndia. Çfarë pesh mund të ngresh, pra, atë që ti e duron, atë do të japi Perëndia. Por në qoftë se ti shkon të marrësh atë që nuk është për ti, atëherë do të mundohesh, do lodhesh. Prandaj dhe të bekuar dhe të lumtur kush janë, ata që shpresojnë tek Zoti, por dhe ata që të udhiken nga frima e shenjtë, pra ata që udhiken nga frima e shenjtë.
ndryshe, në vend të më udhëqi mua frymë me shenjtë të më drejtoj, e drejtoj unë frymën e shenjtë. A këtu gjërat bën, a le të shkojnë, Zoti na ruaj nga këto gjëra. Dhe siç do drejtohemi nga frymë e shenjtë, duke bër durim, do të duke pritur të them të shkojmë çfarë bën Perëndin, ku e çon Perëndia. Kur duhet të shkonte apostoli Paul në Makedoni, nuk i tha Zoti shko në Makedoni. Nuk mund t'i thoshte qëndro dhe në Makedoni. Po nuk i tha kështu. Kemi nevoj për durim. Duhet të bëjmë durim, vëllezër të dashur. Dhe thot, mos shko atje dhe nuk shkonte. Kjo është drejtimi frymës së shenjtë. U tha, mos shko këndej, duhet shko këndej. Jo, as këndej mos të shkosh. Dhe ku e drejtoj? Në rrugë pa krye. Në rrugë pa krye sigurisht. Triada ishte një familje me 5 veta, me 6 familje. Peshkatarësh. Po këtu na sodhë Zoti i tha. Dhe çfarë bën tani? Pret. Nuk nxitohet. Nuk mendon se çfarë duhet të bëj. Po lutet që ti thot Perëndia çfarë duhet të bëj. Këto janë vëllezër të dashur mësimat që mësoi Krishti tek Pali. 4 vjet e mësoi durimin në Tarso, që të mësoi pa çka se e kishte premtuar që do ta dërgoi në vende të largëta. 4 vjet e mësoj në Darso që të mësoj të presi. 3 vjet e mësoj ungjillin. Më vështirë ishte ti mëson të durimin. Nuk mund të kesh drejtimin e frymës së shenjtë në qoftë se nuk e di të presësh. Në qoftë se nuk di të durosh. Në qoftë se nuk di të vazhdosh të lutesh. Dhe të gjitha të tjera të bëj Perëndia. Si o t'i bëj? Hajde pra. Si të doj o t'i bëj? Prandaj edhe në tek Jozehu nuk i thot ajde të të themu diçka. Tek Mojsiu i thot mere dhe të viun ta mësoj. Ti jap urdhër. Pse? Se ai ka atë përgjegjësinë, me atë bashkëpunon Perëndia. Nuk e ti përgjegjësinë vëllez motër. Burri tënd ka përgjegjësinë. Nuk e përgjegjësinë ti tek fëmijët, vëlla, e ka gruaja përgjegjësinë tek fëmijët. Me atë do të bashkëveproj Perëndia. Brenda në kishë ka njerëz që Perëndia i ka dhënë përgjegjësira. Përgjegjësira. Dhe nuk i kalon përpara tyre Perëndia. Dhe me të vërtet. Dhe Mojsiu u përul, u bind, dhe Jozeu u bind. Pse? Sepse i tha Perëndia. Dhe shkuan të dipra në çadrën e mbledhjes, ashtu si që tha Perëndia, dhe çfarë bubatje, u çfaqi Zoti para tyre. Nuk mund të shkonte më vonë se më përpara, kur i tha shkoni, shkuan, dhe atje ishte edhe Zoti. Dhe në një shtyll reje, pra ishte në një shtyll, dhe këndroj u ndal para hirjes së çadrës, ku shkoni në çadrë. Jo ku të doni ju, jo në shpinë tënde, po në çadrën e mbledhjes. Atje do të zbulohet Perëndia. Dhe kur u ndodhen në çadrën e mbledhjes, atëre u çfaq Perëndia. Në një shtyllë reje që u ndodh para portës të çadrës, dhe i tha Mojsiut, ti përpara Jozehut. Duk ishte thënë, ja thot për sëri, sepse duhet i njoftuar të jetë, i lajmëruar Jozeu, ti do të flësh pra me bashkëmetrit e tu, por ki popull do të qohet dhe të kurvërohet, duke shkuar pas Perëndive të huaja të vendit në mes të cilit po shkon, dhe do të më braktis mua. Dhe tani u pjesë, dhe që më intereson mua, qëfar do thot, Mojsiu do thot, që më intereson, unë do iki tani, që më intereson mua, qëfar do të bëj populli. Por nuk është kështu, kur thot diçka Perëndia, nuk e thot për ty, e thot për të gjithë, e thot për Jozeun, e thot për popullin, e thot dhe për ne sot, dhe për ty e thot, që po na dëgjon. Sikur të na thot,
βέπρα Μωυσίου μπαρών, βέπρα Ιωζέου φιλών, πόρ Ιεζέου, ντοτ ντεστόι, Ιωζέου ντομπή μύρπουνεν, ποκούς ντοτ ντεστόι, περντία ντοτ ντεστόι, Ιω, πόρ πόπουλη ντοτ ντεστόι. Δεν ούκμουν τον προστή ας γύε Μωυσί, ας τι Ιεζού, ούντο την πει τη γύθα. Nuk e thot ke kujdes, mos të largohesh, mos kurvërosh, mos ke çfarë të ketë kujdes. Njeri i njëjt me është dhe Mojsiu, i njëjt është dhe Jozeu. Njeri i njëjt jemi dhe ne, mund të bëjmë diçka ne, jo. As një gjë nuk mund të bëjmë, nuk mund të bëj unë drakmin e umbur ta kthej mbrapsh, jo, Krishti ta kthej. Unë do kërkoj ta gjej, por Krishti, në qofse Krishti nuk e kthen, nuk mund të kthehet, mund të bëj gjë unë me delin e ëmbur, jo, s'mund të bëj dot gjë. Krishti do të lëshoj 99 dhe do vetë të kërkoj njërën. Unë çfarë do bëj, do ta pres, ta sjelli, dhe kur ta sjelli, unë do ta përqafoj. Jo si djali i vjetër në shëmbëltirën e plank prishtësit. Kush e solli djalin e vogël në shtëpi? Krishti e soli. Dhe qarë pret tani Krishti? Ta përkjafoj vëllaj me i madh, por vëllaj me i madh e prishi fare mua betit. Pse? Sepse nuk i ngjan atit. Sepse nuk e dashuron, nuk dashuron si ati. Do me thënë, do mbasi, qëfar do mbasi? Gëzimin që bën ati për këthimin e djalit të umbur. Plank prishtës pra. Nuk do hi i madhi në shtëpi. Dhe dini vëllezër të dashur, do bet një feste madhe në Kiel. Shumë madhe. Me rëmbimin e kishës dhe me dasmën. O, qëfar ka për të bërë? Dishtë do thot dasmën. Që do bëj perëndia. Do jetë në dhëndri Krishti dhe do jetë në nusja e ti. Të shpëtuarit nga të gjithë dimi vjeçari, kristianësh, dhe mejt e dhëndrit në gjithë për jetësin, e dishtë kuptoni se qëfar do të ndodhi. Dhe me e fukishmja është e di që qëfar do të ndodhi dhe unë të thërë bleva tokë, më mos më logarit mua. Nuk është të mërshme, kam punë, për shembull. Nuk mund të lëshoj punën. Kush janë problemet bazë të një kristianit? Bleva tokë e para, do me thënë ato, pasuria e ti dhe dita, bleva 5 qifte buajsh dhe dita qashur, kam shumë punë. Dhe do lëshosh dasmën, dhe do të lëshosh kishën se ke shumë punë. Mirë, nuk e kupton se çfarë u bën. Nuk e kupton se çfarë thot. Të thëret, është gati të gjitha, janë gati të gjitha, dhe të thua kam punë. Unë martova, thot jetëri. Kam familje, tre gjera janë. Familja, puna, dhe pasuria. Këto janë që e lidhin njeri unë, dhe nuk është i lirë që të i atje ku duhet, të shkoj atje ku duhet. Ku? Në dasëm. Tre gjera pra janë. Nuk janë 23, tre gjera janë. Pasuria time, puna time, dhe familia time. Dhe këto të tre, prishin premtimet e Perëndis, bekimet e Perëndis tek ne, në dhjatën e re. Lajmëron pra Mojshiu Jozeun, që të gjitha këto do të largohen. Dhe nuk e faj ti, o Jose. Dhe nuk mund të bësh dhe asgjë që të ndrekesh. Por unë do të nxehem, do t'i braktis, do fsheh fytyrën time dhe nga vetja tyre do të mbasin, do përpihen. Unë çfarë do të bëj? Do t'i braktis, nuk do t'je me ta,
Δεν το φσέ δε φυτήρεν τίμε, δε πρεζέντσα τίμε νουκλήτ μετά. Δε κουρπεντία νουκες με τί, δε τί νουκ είναι πρεζέντσα νεπερεντής, περφουντή μίσθ, καταστρόφ. Δε ψέ μπαγκε τα γεία. Και το θέον πω πω, δώστα μακατούαμ και να πρακτήσει περεντία. Προκετέ μπαν περεντία, σιγουρίστ. Και τα βίνε βέτε, αστούς εις διάλει πλάνκ πρίσος. Το πρακτήσει υπερενδία. Πεντώου. Ξέω μπράψ. Πεντώου δε ξέω τεξότη. Ουν δοτι φούσνε τόκνε πρεμτήμιτ. Δο αν, δο πίν, δον κόπεν, δοτ κνάκεν, πασά το ξένε περεντήτα τιερά. Ατέρεαν ή ίσαν είδουι, ταν οικουσιαν περεντήτ. Εντίσα περεντή καμπότα. Νιώς σιγουρίς περεντία περεντής βεκές διάλει ξαϊ μπότε. Τεγά κντέε τούτιε κα φουτμπόλ, κα ίντερνετ, κα φέισμπουκ, κα Ισαγράμ. Νούκα πουσίμ, νούκαν πουσίμ περεντήτε τιερά. Δε πιέτια ως κ, κούτια υπερούλες. Κ λαβδερόν, τε κούσε και το ζούγαρ βέτεν τέντε, τε κούσε να την κοίτα περεντήτ και σα περεντήκε. Πραντά υπερ βλέζερ τε δάσουρ, νιες περεντία η βερτέτ. Δε άτι μπή δε φρήμα εσέντ, δε νιε ως τα είχε δεργό η περεντία νιερίου Ιεζου Κρίστ, δε νιες τρούπι Κρίστιτ, κίσα Κρίστιτ. Δεν εκιόψε εδώ το πουνός νεβέπρενε περεντής, το πουνός δεν το σύρνε περεντής και ως το μπεσέμπτε Κρίστη, να το σύρνε Κρίστη και το σπατώ εν δε τα ρίμ γένε φούντ, δε το σύρα, το κουτζόια το θόσια εκείσες και ως σερμπέσα, το σερμπές. Το γίνα διέρατη αν περεντή το χουαγιά, κομπλέτ περεντή το χουαγιά. Νύρε στη φαμίλια συστάν, πούνα συστάν, πασουρία συστάν, μπουν, τι ένδε σουμ γέρα. Εξιστούν δε τις απεντή για σουμ τερεζίξμε, σουμ τερεζίξμε. Τιέτερ το πορδόρος διτσικά περλαβδίνε περεντής, δε τιέτερ τε λαβδερός περλαβδίντεν δε δικούς τιέτερ. Το μεθέν πορδόρ σκένσαν τίμε περλαβδίνε περεντής. Πούνον τίμε, περλαβδίνε επέραντης. Πασορήν τίμε, περλαβδίνε επέραντης. Φαμίλην τίμε, περλαβδίνε επέραντης. Δε, τετιέρα. Πούνον τίμε, περλαβδίν τίμε, προσέμπω. Δίσα, η σουξέσιμ χιάμ, στιούθεμ. Πασορήν τίμε, σηκώσα η πάσορ χιάμ. Σηκώσα η στοντιούαρ χιάμ. Φαμίλην τίμε, σηκώτσαρ φαμίλια. Σουξέσιμε, κουντό. Για να φωμείτε μη, δρυτόρα να προνουβεστητέτε. Την κύθα υπερδόρ προλαβδίν τίμε, δε τσφάρ και καμ, όσε τσφάρ καμ, υπερδόρ προλαβδίν επέραντής. Πρακαιός γέδιε περσονάλε. Πραντάει δε ζώτη βασδόν. Τανί, ούν τη θάς την κύθα, Ιωζέ δε Μωυσή, μπου μπουρ, μερ φόρτς, σε δοσικό σούγγερα. Προβλέμε μπελάρα και νουκ τσόιν σπάτουλα αυτό μπελά τε κίσες, νουκ τσόιν το σηκώ σούμγερα δε το δυο σούμγερα το ετός σούμγερα πες εμάδε πόρ μερ γκουτζίμ μπουρρό σε ψε τι είναι προφουντίμ α τη γη θα τα έχουν τα μπεσόι, γκρουάν τέντε φαμίτε τίουα, κίσον, πλέγι να κίσ, βλέζρι να κίσ, βλέζρι τα τιέρ να κίσ, σε τι έμι ρόιε τενιέ βλέζρι βετάν. Τι δότι βεντώσες να τόκανε πρεμτήμιτ, δότι δρυτός πρέπει να τόκανε πρεμτήμιτ. Πορ, μόσο τρέμπ, μέρ γκουτζίμ, σε ψεούν το τι έμι τί. Κι ως τη γη θα. Η σφάκη προβλέμετ, βεστηρσί, δεστήμετ, μοντήμετ.
largimi, për ullja para përëndive të huaj, por ti këndro, mos u trëmpë, dhe gjesa iku më ishiu, tha, këtë doni të lavderoni, e dinte, po dhe më ishiu e dinte, që nga këtej është, para se të iki, thotë më ishiu, është larguar populli nga përëndia, dhe Jezu i thotë, këtë doni të lavderoni, përëndin, apo djallin, këtë doni të lavderoni pra, sepse kush do që lavderon Perëndin, do të largoj botën, dhe kush do largoj botën, kush lavderon botën, do urej Perëndin. Dhe vazhdon, por unë dhe familja time, që janë në, në pushtetin tim, shisa bukur që thot, do të lavderojmë Zotin. Në pushtetin tim nuk është populli, jo, unë dhe familja time janë në pushtetin tim. Populli është në shërbim të Zotit dhe unë shërbej. Tjetër është pushteti, nuk kemi pushtet mbi besimin tonë, thot apostulli Paul. Pushtet kam vetëm në familjen time, në gruan time dhe në fëmijët e mi. E pastron këtë, qartëson këtë Jezui, Jozeu. Unë dhe familja time do lavdërojmë Perëndin, ju shikoni këtë do të lavdëroni. Dhe çfarë ndodhë? Të gjithë thanë, Zotin do të lavdërojmë. Do me thënë, jarit i qëllimit në veprën e ti, pse se Perëndia është me të? U bë gjëra të mëdha dhe të të mërshme atje. Me largime. Por, Perëndia është me të. Dhe në përfundim tha, zgjini, këtë doni të lavdëroni. A këtë në thotë dhe Zoti sot, sidomos në kote fundit që vjen të marri kishën e ti, Zoti në e thotë, zgjidhni, këtë doni të lavdëroni. Dhe pret nga ne, ti themi, por unë dhe shfamilja time të të lavdërojmë Zotin. Dhe të tjerët, se cili në veprën e ti, se cili atje ku ka pushtet. Tjetërën që kam pushtet dhe tjetër ku duhet të shërbej. Atje ku shërbej nuk kam pushtet. Kam pushtetin ti shërbej mirë, këtë pushtet e kam. Por ti jap urdhra, nuk kam pushtet. Asnjë pushtet. Pushtet kam në gruan time ti jap urdhra, dhe tek fëmijët e mi, kur janë të vegjel, tani që u bën të mëdha, dhe atje nuk kam, mëdhej nuk kam pushtet. Pushtet kam të lutem për ta. Gjenë 18 vjetë që janë nën përgjeshin time, pastaj mbi 18 vjetë që janë nën lutjen time, dhe janë dhe ata vëllëzrit e mi tani. Vëllëzrit në Krisht, vëllëzër të dashur. Nuk ishte loj jeta e Mojsiut, ishte e vështirë, dhe jeta e Jozeut akoma me vështirë, sepse kishte luftë dhe një betej. Disën njerëzi që silin paudhësira, gjerat ndryshme, deshin të ndrasdonin gjerat, ndryshe është që të futesh brënda, dhe të kuptojmë, të fitojmë, tokat, ato zonat që Perëndia na ka dhuruar dhe është të ndryshme këtë arim dhe të futemi. Ne Perëndia na ka dhuruar që të dija dhe duhet të arim gjenë në fund dhe të futemi dhe të fitojmë zonat që na ka dhuruar Perëndia. Dhe kush janë? A dhe u jonë? Dhe thema, është lagja jonë, puna jonë, pa toka jonë. Pse, thot Zoti, në kohën e shimit, e rënjës së shiut, kërkoni pra mëshirë. Jo të mbjelli, të mbjellni diçka, që të japi fri diçka, po kërkoni në kohën e shirëve dhe unë do dërgoj shira dhe se cili në tokën e ti dhe do të mbjelli dhe do të shtohet dhe do të japi fritë.
Zotit në ndihmoj vëllezër të dashur, të him dhe të themi më sakt, të nadhuroj hirje të pasur në mbretërinë e qieve. Gjera tere, kemi punë, vëllezër të dashur, kemi luft, kemi betoj dhe beten e mirë fitova, kemi rrugë, rrugën e mbarova me urzimet e frimës së shenjtë dhe besimin e mbajta, duke këmbgulur, që të mbajmë besimin ton, që të nadhurohet hirja në mbretërinë e Perëndis e pasur. Amin. Na ndihmo, Zot, të lutem, na ruaj.